Vazhdon organizimi për ditët e turizmit në qytetin e Durrësit, aktiviteti I cili organizohet për herë të parë. Ajo që duhet theksuar në këtë aktivitet është që ndryshe nga shumë të tjerë, në të prezantojnë panaire të punimeve tradicionale, të verërave të zonës dhe ekspozita me qëndisma me ruaza. Të gjitha këto tregojnë qartë trashëgimin kulturor dhe historike që ka qyteti ynë. Siç e shikoni, panairi vazhdon edhe sot. Këtu janë prezent 8 kantinat e qarkut të Durrësit dhe interesi për këtë panair nuk ka munguar edhe nga 3 qytete, nga Berati, Puka edhe Malësia e Madhe. Njerëzit I kanë frekuentuar. Ky panair do të vazhdoj edhe 2 ditë, paralelisht është edhe galeria me punimet artizanale të grave dhe me ekspozitat e mrekullueshme të magjishme të qëndismave edhe me ruaza. Njëkohësisht është edhe ekspozita e suvenirëve që për mua është shumë I rëndësishëm për qytetin ton, sepse imi ton të gjithë zbulimet arkeologjike të qytetit. Të gjitha ushqimet tradicionale që ekspozohen në këto panaire do të dërgohen në shtëpinë të moshuarve në Durrës.